normalisht 8 ditën jam kanë një emocionum për arsye se mas pari unë jam shë klasa Adem Jashari, mos më keq kuptoni kur gjë se rrallë herë foli, po që e kom pas atë fat. Edhe që nga klasa e 5, kur ka ardhur Ademin, se na jemi të Luboveçit, po në prekaz e kemi viju 8 klasëve. Edhe gjithë herë 28 nëntor e kemi pas edhe ishin mësues atëherë, mësues tonë që na mësojshin diçysh si leshëm e kemi festuar në prekaz, a kupton? Atë këngën Frin Morlani me shtuhi, qelli bombullante në flamurin kuqëzi, e këndeshëm me shpirt me. është e vetëmja festë kombëtare, e na ka marrë deri vonë, kur jemi bo pak ma vonë me kuptu regjimet, kur ka fillu tani frika politike, po e kemi këmtu të shkretit me qenë munime, u preshin postërmat në përdrenis, me siguri edhe onë tjera, 28 nëntori u bërë shumë një grupë shumë intelektualesh, në rakat kanal 12 i theshin të Shqipërisë, me 100 mundime herë, na i ke nëntori 2 herë, po nëntori 2 në ma i ke shpirtin në burë, kër e pashëm atë film, gzimi jonë maj madhi. Ta shtojmë të bashkumun besoj që këto me kohën vinë, a këpëtan? Sepse rëthonat dhe e bojnë të vetën. Nësë Radamos, me siguri e dini kush është, e ka një mesazh për shqiptarët. Thotë nëse shqiptarët arrijnë të ambjetojnë vitin 2000, do vje dita që ata do të tundin botën, ashtu si din ata. A po e tundin? Po e tundim, sigurisht që po e tundim. Po tundin botën nga shqiptarët, a? Dhe sot krejt kësaj shanje ka arrit Serbia me plasu që edhe sot me rënë me merë ka arrit me trajtu si një simbol jo i mirë, një simbol nacionalist. Provokues, si kjo neve na detyron edhe ma shumë të jemi të bashkume dhe unë për veti po thëmë, unë nuk di kur me bajti natë. Ta që e ke pas në klasat e Mjasharin, sot do kremton të ditëlindjen e ti, si ka qenë klasë, si është ta njohësh një hero të tillë personalisht në një moshë të të hershme? Kur përmenet taj familje dhe Ademi Levizin ka avtanë. Adem Jashari ka qenë i bukurash, i tipit vetë, se e ka qenë i largun prej shkollës fillore Skenderajt edhe prekaz, më do këtë ka qenë të Kodrajt, e kanë pru masnin prekaz, ishte drejtor Hamit Nezaj në atë kohë. Në nëzonsat e Luvojës edhe të prekazit fillum klasën e 5 prekaz, edhe erdhi drejtori tha prej nesër do të keni një shok Adem quhet. E tash na ishëm gjithë kureshtarë, edhe pse ishëm atër 12 vjeç, po e kishëm atë kureshjen tonë, erdhi Ademi, u do ke pak më shumë se ne, edhe pse ai ka qenë 55, unë jam 56, po ja kishin humbur një vetë regjimi, do të që si fëmijë ka qenë i... Edhe tash një javë na rishim pak si, a kupton, si honor deri sa fillu më shoqënu. Ai ka qenë një tip me një humor të mirë, të lezetshëm, i afërt me të gjithë, e ka pas një zog kështu të butë, tëmbël,